Përshëndetje të nderuar teleshikues të reportëve. Unë jam Iliri Zeiri, bashkëpunëtor i televizionit tuaj, por sot me cilësinë e këshilltarit për media dhe komunikimin me publikun në Akademinë e Shkencave, dua t'ju tregoj për një ngjarje që do të zhvillohet ose që fillon të hënën në Hotel Tirana dhe që ka të bëjë me konferencën ndërkombëtare për nanoteknologjinë. Kjo është ngjarja më e madhe shkencore e këtyre viteve të fundit, sepse ajo do të mbledh aty rreth 200 shkencëtar ndër më të shquarit e kontinentit, të cilët do të diskutojnë për 4 ditë rresht në seksionet posaçme për nanoteknologjinë dhe nanoshkencën. Kjo konferencë organizohet nga Fondacioni Fantum në Spanjë, nga Instituti Virtual i Nanoteknologjisë i Universiteteve Shqiptare, me mbështetjen e Ambasadës Spanjolle dhe natyrisht me mbështetjen e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Për të mësuar më shumë se çfarë përmban kjo konferencë, çfarë do diskutohet aty, çfarë është nanoteknologjia, çfarë është nanoshkenca dhe si lidhet ajo me jetën tonë të përditshme, unë do të zhvilloj një intervistë me akademikun, me profesor doktor Arben Merkoçi, një nga shkencëtarët më të shquar shqiptar që zhvillon aktivitetin e tij në Spanjë, duke drejtuar një nga institutet e njohura aty të nanoteknologjisë, i cili gjithashtu është zgjedhur këtë kohë të fundit edhe në bordin e universitetit, në bordin e drejtues të akademive, të quajtur ALEA, të akademive europiane pranë Këshillit të Evropës. Pra, për të gjitha këto që ju thasht dhe për të mësuar më shumë për konferencën që fillon të hënën, më ndiqni me intervistën me profesor doktor Arben Merkoçin. Më ndiqni. Profesor Arbeni, përmes rrjeteve sociale, po edhe përmes disa medjave, opinioni është njohur në Shqipëri me atë që do të ndodhë javës që vjen, dhe disa prej këtyre medjave kanë quajtur që Shqipëria, o Tirana më falë, do të pushtohet nga shkencëtarët e nanoteknologjisë. Çfarë do të ndodhë realisht ditën e hënë? Të hënën fillon Kongresi i Nanoshkencës dhe Nanoteknologjisë, është në fakt Kongresi më i madh ndërkombëtar që zhvillohet në fushën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë. Kemi kohë që po e përgatisim, në fakt plani ishte vitin e kaluar, por problemet e Covidit u shty dhe këtë vit, me sa duket, situata e ka lejuar. Ky është pra nga kongreset më të mëdha që zhvillohen në këtë fushë, një kongres mjaft prestigjioz, i cili bashkon një seri profesorësh shumë të shjuar që punojnë në këtë fushë, që vinë nga institutet më prestigjioze europiane edhe më tej, që punojnë në fushën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë. Është një kongres i cili mbështetet nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë si organizuesi lokal, por me organizues Phantoms Foundation në Spanjë, Institutin e Nanoshkencës dhe Nanoteknologjisë ku unë punoj atje, dhe me mbështetje njëkohësisht edhe të Ambasadës Spanjolle këtu në Tiranë. Pra është një event mjaft i rëndësishëm edhe për sa i përket mbështetjeve që vijnë nga shtete të ndryshme, po kështu edhe nga institucione shumë të rëndësishme, pas edhe në komitetin organizues marrin pjesë edhe institutet të tjera prestigjioze të Evropës, të cilat janë mjaft të njohura në fushën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë. Dhe ky do jetë një event nga 4 deri në 8 tetor, ku për momentin janë parashikuar të jenë rreth 200 pjesëmarrës me rreth 70 speaker, plenary, keynote dhe invited speaker të një kalibri mjaft të lartë. Është një event i cili është vërtet mjaft i plotë dhe për nga cilësia është e admirueshme, sikurse shprehen dhe kolegët që punojnë në këtë fushë, duke krahasuar dhe me eventet që janë bërë në vende të tjera. Pasi edhe formati i kongresit me sesione dhe workshopet përbërëse është i tillë që tregon një nivel mjaft të lartë në përgatitje, por edhe përsa i përket përmbajtjes. Mund përmendja këtu dhe shkurtimisht në këtë event do të flitet për fushat më të reja dhe avancet që ka në fushën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë, mund përmendja materialet dydimensionale, grafenin, po do të kemi edhe një shkollë të nanobiosensorve, pra brenda kuadrit të kongresit do të ketë një ditë të caktuar për studentët, doktorandët, të cilët do të marrin një uri të reja për sidomos praktike në fushën e nanobiosensorve. Kemi gjithashtu edhe një event të rëndësishëm i cili është i dedikohet kontaktit të mjekve me nanoteknologët. Një event i cili organizohet nga koleg në Gjermani, një koleg në fakt të shqiptar, shkencëtar i shquar, Jonel Trebicka, i cili së bashku do të organizojmë dhe këtë eventin. Përveç kësaj ka një takim shumë të rëndësishëm,
workshopi i dytë i nanoshkencës dhe nanoteknologjisë midis Japonisë, Spanjës dhe Shqipërisë, mbas atij eventi që ne kemi organizuar 2 vjet më parë në Tokyo. Pra është një event mjaft i plotë edhe me këto sesionet, workshopet e veçanta, një event bashkëpunimi gjithashtu me Republikën Çeke. Të gjitha këto pra për mundësuar jo vetëm atë që ka synon një kongres që është të treguarit evidentimit të arritjeve të fundit në nanoshkencën teknologjisë, por që shumë e rëndësishme edhe për Shqipërinë dhe për gjithë kolegët që punojnë në këtë fushë, e krijimin atyre marrëdhënieve networkut që i themi në fushën e nanoshkencës dhe teknologjisë. Pra është një mundësi e jashtëzakonshme, jo vetëm për kolegët që punojnë në këtë fushë, pra në të gjithë botën, por edhe shumë e jashtëzakonshme edhe për Shqipërinë, për kolegët e interesuar në këtë fushë. Zoti Arben, unë që jam pranë jush sepse e kam ndjekur që në fillim ndihmesën dhe kontributin që keni dhënë ju për sjelljen e nanoteknologjisë dhe institutit virtual që nisi në fillim si seksion, si një sikë kërkimore shkencore pranë akademisë dhe pastaj u transformua në institut. Dhe do të doja që ta zgjeroja pak bisedën tonë, duke të thënë pikërisht këtë fal jush, edhe në ligjërimin publik shqiptar është bërë më i zakonshëm nanoteknologjia dhe nanoshkenca. Por sot, si që dim të gjithë, këto fusha janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e ekonomisë, për zhvillimin e shkencës dhe për aplikimin e tyre në teknologjitë e reja. Mund të më thoni, ju lutem shkurtimisht, se çfarë është nanoteknologjia dhe nanoshkenca dhe që përfaqësojnë ato sot në kërkimet shkencore dhe në aplikimin e tyre në teknologjitë e ndryshme, si për shembull në mjekësi, apo ku duhet në fusha të tjera të digitalizimit e tjere tjere. Pra, ku, çfarë është dhe ku është e domosdoshme nanoteknologjia? Kam lexuar në shkrimet tuaja që nanoteknologjia ose ato kërkimet e saj janë shumë të rëndësishme dhe për ambientin. Nanoshkenca, nanoteknologjia janë në fakt shkenca dhe teknologjia e shekullit. Janë shkenca e cila merret me fenomenet që ndodhin kur materialet arrin dimensionet më të vogla. Dimensionet e nanometrit janë 10 në fuqin minus 9 të metrit, pra bëhet fjalë dimensione shumë të vogla. Dhe nanoshkenca pra shkenca që studion çfarë ndodh me materialet kur arrin këto dimensionet kaq të vogla, dhe teknologjia është teknologjia e cila merret me manipulimin, krijimin e këtyre materialeve me dimensione kaq të vogla, apo bashkimin e këtyre materialeve kaq të vogla për të krijuar pajisje, instrumenta, materiale të tjera të cilat janë të dobishme për aplikime nga më të ndryshmet. Është një fushë e cila tashmë po bën mëse 2 dekada në të gjithë botën dhe ka shumë aplikime. Dhe ajo që është e bukur e nanoteknologjisë është një fushë ndërdisiplinare, pra shumë transversale, pasi në të, pra të merresh me nanoteknologji, kolegët që punojmë në fushën e nanoteknologjisë, duke bashkëpunuar me njohuri shumë të domosdoshme në këtë gjitha fushat, duke filluar nga fizika, kimia, shkenca e materialeve, elektronika, e shumë shkencat e tjera të cilat janë të domosdoshme për kërkimin shkencor në këtë fushë. Desha të vënë në dukje që kërkimi në fushën e nanoteknologjisë është nga më të sofistikuarit, por edhe nga ato që janë ndoshta edhe më të afërt dhe më të prekshëm edhe për nivellet e Shqipërisë. E them këtë sepse nanoteknologjia është shumë e lidhur dhe me kimin, është e lidhur me biologjinë dhe kimia dhe biologjia punojnë me molekulat, punojnë me atomet, jonet dhe nanoteknologjia pikërisht i studion më thellë këto pikërisht grimca kaq të vogla, por me një mundësi të re, me teknika të reja të cilat të shikojnë se ç'mund të ndodh me materialet pra në këto dimensione kaq të vogla për aplikime nga më të ndryshmet. Ne kemi vite në fakt që me kolegët këtu në Shqipëri, unë kam qenë në kontakt të vazhdushëm dhe kemi parë që ka aktivitete, ka pasur aktivitete, flasë prej disa vitesh, kemi organizuar më parë dhe disa workshopet të vogla, dhe si rezultati gjithë kësaj pune që kolegët këtu në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, kemi qenë vazhdimisht në kontakt me njëri tjetërin,
dhe fal kuptohet Akademisë së Shkencave, vendosëm krijimin e këtij instituti që është një qendër virtuale e quajmë të nanoshkencës dhe teknologjisë, i cili përbëhet nga 24 grupe kërkimore shkencore që punojnë në universitetet e Shqipërisë, të Kosovës dhe të Maqedonisë së Veriut. Punojnë në fusha nga më të ndryshme, siç e thash, nanoteknologjia është mjaft e gjerë. Kemi kolegë të cilët punojnë më shumë të orientuar në pjesën kimisë, e cila është e lidhur për shembull me nanogrimcat në fushën e biologjisë, për lidhjen e receptorëve të ndryshme, DNA-s apo antitrupave, apo kolegë që punojnë në fusha akoma më të sofistikuara të fizikës në Universitetin Politeknik apo në Universitetin e Kosovës të Maqedonisë së Veriut, me teknika fizike më të sofistikuara, të cilat karakterizojnë materiale dhe shikojnë se ç'mund të bëhet me to për aplikime të ndryshme, për ta përmbledhur. Po, ju lutem, po. Për ta përmbledhur, nanoteknologjia pra ka aplikime në fusha nga më të ndryshmet. Un po them në nivel ndërkombëtar, nanoteknologjia po jep kontribut të jashtëzakonshëm në fushën e mjekësisë, përmbrojtjen e shëndetit të njerëzit, në fushën e mjedisit, në fushën e karakterizimit të materialeve dhe të ushqimeve për shembull, por edhe në fushën e materialeve të ndërtimit për aplikime nga më të ndryshmet që shkojnë tek materialet e lehta për aviona, për mjetet e transportit. Për të ndalur tek fusha e mjekësisë, kontributi që ka dhënë nanoteknologjia është jashtëzakonshme dhe për të dhënë dy shembuj, është pikërisht ajo që ne po kalojmë këto vitet e fundit, problemi i pandemisë dhe do t'ju thoja që janë produktet e nanoteknologjisë, testet që përdoren, shumica e testeve që përdoren tani sot për Covidin, testet e shpejta të serologjik apo ato që quhen të antigjeneve, përmbajnë nanogrimcat e arit. Pra, në ato teste që ne sot i përdorim, dhe ndoshta njerëzit, shumë njerëz nuk e dinë se çfarë janë, ato janë produkti i kërkimit shkencor në nanoteknologji. Ato vizat e kuqe që shikojmë tek ato testet dhe na tregojnë në mënyrë të shpejtë nëse kemi apo jo jemi të infektuar nga Covidi dhe na bëjnë që të bëjmë apo jo një jetë normale, janë produkti i nanoteknologjisë. Pra, diagnostikimi që shumë i rëndësishëm, por edhe në vaksinat, një nga produktet e vaksinave që janë hedhur kohët e fundit ka brenda nanoteknologjinë, sepse këto teknikat që përdoren, për shembull RNA-ja që përdoret si material, domethënë gjenetik në vaksina, transferohet nëpërmjet disa nanogrimcave, kapsulave që e bëjnë më të mundshme dhe më efikase transportimin në tyre. Pra, kemi në rastin e fundit mund përmendja shumë të tjera aplikime të nanoteknologjisë. Fal, siç e thash edhe pak më lart, fal jush, tash ti kjo fushë e rëndësishme e dijes, por edhe aplikimit, ka ardhur edhe në Shqipëri. Kongresi i fundit, kongresi që do të fillojë të hënën, tregon edhe për rëndësinë që ka marrë Shqipëria dhe Tirana në këtë fushë kërkimesh. Si mendoni ju, çfarë duhet të bëjë ambienti shqiptar, po them me një frazë kështu pak më të, si të thuash, pa ngjyrë politike, çfarë duhet të bëjë ambienti shqiptar në mënyrë që të bëhet, si të thuash, një vend i lakmueshëm edhe për kërkimin shkencor, në mënyrë që Shqipëria të llogaritet nesër edhe nga qendrat, edhe si një nga qendrat që promovon kërkimin shkencor dhe aplikimin e saj në fusha të ndryshme të jetës, siç është rasti i nanoteknologjisë apo i nanoshkencës. Unë kam përmendur edhe të tjera, të gjitha shkencat janë shumë të rëndësishme. Rasti i nanoshkencës dhe nanoteknologjisë në për cilën unë merret dhe fal edhe punës që kolegë të talentuar këtu në Shqipëri, në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, ne punojmë bashkarisht në këtë institutin nano që kemi, duhet përmend rolin e kolegëve që janë ko-koordinatorët e këtij instituti, Malinda Vasjari dhe profesor dhe Kledi Xhaxhiu dhe shumë kolegë të tjerë të shkëlqyer që kemi në NanoAlb. Është një fushë e cila ka një rëndësi shumë të madhe. Si pikë së pari, duhet patur parasysh që, siç e thash, nanoteknologjia është një fushë multidisiplinare. Të punosh në nanoteknologji pra do të thotë punosh me fusha nga më të ndryshmet. Kjo do të thotë që të mbështesë zhvillimin e nanoteknologjisë në Shqipëri, nanoshkencës, do të thotë që ti po mbështet njëkohësisht të gjitha shkencat eksakte, të gjitha shkencat inxhinierike, dhe mbi të gjitha po i mbështet edhe në atë që shumë e domosdoshme për kërkimin shkencor, në përgjithësi
dhe sidomos në Shqipëri bashkëpunimi. Shkenca nanoteknologjisë, shkenca e cila përveç avanceve, përparimeve të shumta që ka treguar dhe produkteve, ka treguar se sa e rëndësishëm është bashkëpunimi në shkencë. Pra për të bërë kërkim shkencor duhet bashkëpunuar. Dhe duke mbështetur pra nanoshkencën dhe nanoteknologjinë, këtë institutin që kemi ngritur, i cili ka nevojë për mbështetje sepse duam të kalojmë nga një qendër virtuale në një qendër fizike. Kjo është shumë e rëndësishme sepse rrit frymën e bashkëpunimit midis shkencave të ndryshme dhe është një mbështetje e jashtëzakonshme për zhvillimin e përgjithësisë të shkencës së Shqipërisë, duke shërbyer edhe si model edhe ngritjes së qendrave të tjera kërkimore shkencore. Kjo është mjaft e rëndësishme. Por kuptohet, kjo kërkon mbështetje dhe ne në fakt edhe në këtë drejtim po punojmë, jemi njëkohësisht është një koincidencë gjatë së periudhës që kemi edhe kongresin, jemi duke përgatitur edhe një projekt shumë të madh evropian. Komuniteti evropian jep mbështetje për ngritjen e qendrave të ekselencës dhe ne jemi duke përgatitur një projekt në bashkëpunim me kolegët në Barcelonë ku një model i qendrës së ekselencës në Barcelonë mendohet të transferohet i njëjti model i qendrës së ekselencës këtu në Shqipëri pra për këtë qendër të re të nanoteknologjisë. Kuptohet ky është një projekt shumë ambicioz, është shumë konkurues me projektet të tjera europian, por me mbështetjen që shpresoj dhe që të kemi, shumë e rëndësishme mbështetja e qeverisë shqiptare dhe ne kemi mbështetje në këtë drejtim, ka entuziazëm në institucionet shqiptare për ngritjen e një qendre të tillë. Shpresoj që edhe me nivelin e ekselencës që kemi në të gjithë partnerët e këtij projekti, duke filluar nga universitetet shqiptare që përmenda, por kemi edhe një partner nga Gjermania që na ndihmon për pjesën e biznesit të qendrës, sepse ka ato aspektet menaxheriale, të aspektet e transferencës së teknologjisë, duke përfshirë edhe një ndërmarrje në Kosovë, e cila do të ndihmojë për aspektet e transferimit të teknologjisë. Pra në mundësitë jashtëzakonshme, sepse ajo që ne duam të nxisim është zhvillimi i shkencës në konceptin e bashkëkohor, pra një shkencë e cila zhvillohet mbi bazën e një strategjie të mirë, strategjie të vendosur dhe mbi të gjitha mbi bazën e një plani shumë të detajuar për kërkimin shkencor, për linjat shkencore dhe njëkohësisht për transferimin e teknologjisë. Shkenca duhet të jetë lidhur njëkohësisht edhe me produktet, pra shkenca duhet atë që merr nga fondet publike, t'jau i riapi, si shkurse ka bërë shkenca në histori që gjithmonë ka dhënë produkte për shoqërinë, edhe këtë gjë duhet ta bëjë edhe me institutin. Dhe një pyetje të fundit, aventura juaj të themi kështu me nanoteknologjinë dhe me nanoshkencën ka nisur prej vitesh, ju jeni prej kohësh jashtë Shqipërisë, por në mos gaboj para 2 vjetësh kur Akademia e Shkencave u riorganizua, ju ishit ndër të parët që uftuat për të krijuar këtu një sinë kërkimore shkencore të nanoteknologjisë, e cila sot është transformuar në institut dhe ka përmbledhur dhe përmbledh të gjithë shkencëtarët dhe profesorët e Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Pyetja ime është kjo. Shpesh thuhet që për të bërë shkencë duhen edhe mjete. Natyrisht kjo është e domosdoshme. Por si mendoni ju, në qoftë se ka ide, a gjenden mjetet? Kjo është pyetje shumë e bukur, unë gjithmonë e them. Shkenca ka nevojë shumë për mbështetje, shkenca ka nevojë shumë për fonde, por shkenca në radhë të parë ka nevojë për njerëz të cilët duhet të dashurojnë shkencën dhe duhet të kenë atë pasionin dhe përpjekjen, sepse shkenca, unë e them gjithmonë, është si shkencëtarët janë, kërkuesit shkencorë janë si artistët, domethënë duhet edhe të jenë të frymëzuar, por dhe duhet të bëjnë një punë me pasion. Pra kur së pari keni njerëz të talentuar, njerëz që kanë dëshirë për të marrë me shkencën, shkenca është sakrificë, sigurisht edhe shumë profesione të tjera, por nëse ka një bashkim të mirë midis kësaj dëshire të mirë të kërkuesit shkencor, nivelit të tij të përgatitjes, talentet që në Shqipëri i kemi, me një mundësi fondesh që duhet të vinë në radhë të parë nga shteti, nga institucionet publike, por, si që përmënda, roli i individit është shumë i rëndësishëm. Pasi mundësira sot ka shumë, Komuniteti Evropian ofron projekte shkencore shumë kompetitive dhe unë do të thoja që këtu në Shqipëri ekzistojnë talente, ekzistojnë njerëz që kanë një përgatitje mjaft të mirë, duhet punë, në fakt shumë kolegë që unë i njoh po punojnë shumë mirë, kanë përgatitur projekte, po aplikojnë, po dërgojnë shumë aktiv dhe duke i kombinuar pra përpjekjet individuale me aplikime në projektet europiane, aplikime të projekteve në fonde të tjera që ka dhe institucionet që japin, por kuptohet gjithmonë duke pasur edhe mbështetjen nga fondet publike. Dhe për këtë do të thoja që
Shqipëria akoma ka nevojë për një strategji shkencore e cila duhet të bazohet, kuptohet edhe mbi një mbështetje financiare të rëndësishme. Me këtë pyetje doja ta mbyllja. A është krijuar në Shqipëri më në fund ambienti që shkenca, si të thuash, të kthehet në ato nivele ku ajo duhet do të duhet të ishte kthyer? Shkenca në Shqipëri, unë jam produkt i këtij vendi, kam mbaruar, kam studiuar në Universitetin e Tiranës. Gjithnjë ka bërë maksimumin, është munduar të punojë, kuptohet, ka pasur problemet e veta. Unë do të vija në dukje që kohët e fundit, sikurse edhe e kanë vënë re dhe shumë të tjerë, ka një rritje. Të paktën Akademia e Shkencave të Shqipërisë ka krijuar një frym të re në kërkimin shkencor me një seri programesh, me një seri mbështetjesh dhe këtu do doja të falenderoj në përgjithësi domthonë kryesinë e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë dhe në veçanti presidentin e Akademisë profesor Gjinushin, i cili për mua është një person mjaft i talentuar sepse në origjinë ai ka qenë një shkencëtar i shjuar dhe drejton me këtë talent pra duke afruar ide të reja, duke mbështetur ide të reja dhe kuptohet të gjithë kolegët e Akademisë së Shkencës kanë këtë frymë bashkëpunimi dhe dëshirë për të bërë diçka, sepse njerëzit presin nga shkenca. Zoti Mërkor, urdhëro po edhe një gjë. Jo, doja të thoja dhe faktin që ngritja pra, zhvillimi më tejshëm i shkencës në Shqipëri dhe në qoftë se do flasim për nanoshkencën dhe nanoteknologjinë, duke ndjekur edhe modelet e vendeve të tjera, në këtë rast unë njoh mirë modelin spanjoll, modelin që kemi në Barcelonë, ku ngritja e qendrave shkencore është bërë në radhë të parë mbi tërheqjen e talentit. Pra, Shqipëria duhet të filloj sa më shpejt të tërgoj kujdes edhe për talentet që ndodhen jashtë, për t'i tërhequr. Dhe pikërisht këto qendra, këto qendra krimore shkencore të reja do kemi pikërisht edhe këtë përparësi. Pra, tërheqjen e talentit, ka shumë shqiptarë në botë të cilët janë të talentuar dhe i kanë sy tek Shqipëria për t'u afruar, për të punuar. Dhe mundësit janë, nëse fillohet me talentin dhe kuptohet këto ambiente që krijohen institutet e reja shkencore, kuptohet, unë gjithnjë besoj që jo vetëm talentet shqiptare do ktheheshin në Shqipëri, por edhe të huaj, pse jo, mund të marrë rastin e Barcelonës. Barcelona filloi, pati një boom në kërkimin shkencor, sepse edhe të huaj u tërhoqën të talentuar, sepse ju pëlqente që kërkimin shkencor ta bëni një vend mediterran dhe aq të bukur si Barcelona. Unë do thoja Shqipëria me këtë klim kaq të bukur dhe me këtë ambient kaq të bukur me këto ndryshime të promovimin që i bëni ju pastaj duke vizituar ato. Të gjithë shqiptarët që janë jashtë mundohen, edhe unë mundohem të bëj sa të mundem, por do thoja unë nëse tregohet kujdes, unë kam shumë dëshirë dhe jam i bindur që mbas 2-3 vjetësh ndoshta bashkëpunëtorët e mi të rinj, të cilët i kam pasur në grup, padyshim vinë dhe punojnë në Shqipëri, mund të jetë një italian, mund të jetë një gjerman, mund të jetë një francez apo një brazilian apo meksikan, që jam i sigurt do të thotë që Arben, unë do punoj në Shqipëri. Në qoftë se ai instituti juaj vërtet më jep ca ndihmë për laboratorin, se ai ishte shumë i kënaqur këtu. Këtu ka diell, këtu ka ushqime shumë të mira, ka njerëz të mrekullueshëm, edhe pozicioni gjeografik që ka Shqipëria është i jashtëzakonshëm. Pra le ta përdorim këtë shkencën, edhe në këtë rast nanoteknologjinë, po shkencën përgjithësi si një magnet pra tërheqës, edhe për trurin. Shqipëria ka nevojë jo vetëm për ndërtime, kuptohet, janë shumë të rëndësishme për infrastrukturën, por ka nevojë edhe për aktivitetet të tila që janë shumë të rëndësishme, sepse bëhet fjalë për talente, për njerëz të cilët kanë një edukim të niveli shumë të lartë dhe janë shumë të dobishëm, jo vetëm për shkencën dhe ekonominë shqiptare, por edhe më tej për të... Zoti Arben, atëherë të presim ditën e hënë, unë ju uroj suksese dhe jam i sigurt që gjithçka do të kryhet dhe do të mbyllet më së miri dhe shpresoj të kemi rast që të bisedojmë pasaj në fund të kongresit edhe për atë se çfarë arritje i kongres dhe si do të pasohet pasaj ky, si thua, ky zell me aktivitetet e tjera në Shqipëri. Ju faleminderit. Faleminderit ju, ishte kënaqësi.